Në Shqipëri u mbyll sot pa një përfundim të qartë, tryeza organizuar nga partitë vogla për reformën zgjedhore, ku kërkesa kryesore mbetet ajo e korrektimit në nivel kombëtar të sistemit proporcional rajonal. Partitë vogla I mbeten idesë se sistemi aktual I diskriminon ato. Kryetari I Partitë Socialiste Edi Rama tha se ishte I gatshëm të diskutonte për këtë ndryshim. Më I përgjithshëm ishte angazhimi I përfaqësuesve të Partisë Demokratike. Nga Tirana, njofton korrespondenti ynë Armand Mero. E rëndësishme është parimi. Do pranohet futja një korrektimi kombëtar I cili zbut deformimin e votës, heq elementin që ky sistem në kushtet e Shqipërisë jep një parlament të polarizuar, jep me vështirësi një qeverisje, kështu që propozimi që ne bëjmë, ose që bëhet këtu, rrit ul deformimin e votës dhe rrit stabilitetin qeverisë. Modifikimi I sistemit zgjedhor është kërkesa kryesore e partive të vogla, të cilat kishin thirrur sot një tryezë në të cilën morën pjesë edhe dy partitë më të mëdha, socialistët të përfaqësuar nga kryetari I tyre Edi Rama dhe demokratët nga bashkëkryetari I Komisionit të Reformës Zgjedhore Idi Rama. Partitë e vogla shprehen se sistemi aktual proporcional rajonal ju mohoi atyre të paktën 16 mandate në zgjedhjet parlamentare të 2009-s. Kryetari I Partisë Socialiste Edi Rama, sipas të cilit fajin nuk e ka sistemi, por deformimet e elementeve të tij, u shpreh gatshëm për të marrë në konsiderat kërkesën e partive të vogla. E kemi thënë dhe e konfirmojmë këtu sot që jemi të gatshëm të eksplorojmë bashkë me gjithë tjerët mundësitë e përmirësimit të sistemit. Por siç e kemi thënë, duhet ta përsëris, ne nuk e kushtojmë reformën zgjedhore me ndryshimin e sistemit. Dhe kur them nuk e kushtojmë, do të thotë dhe është shumë e thjeshtë që për të ndërhyrë në sistem për çfarëdo lloj përmirësimi duhen dy palë. Dhe është e drejta e secilës palë që ta ketë ose mos ta ketë vullnetin për të ndërhyrë në sistem. Në terma më të përgjithshme ishte përfaqësuesi I Partisë Demokratike Rusmali. Sot ne erdhëm këtu për të dëgjuar me shumë vëmendje, me vëmendje absolute shqetësimet e partive të vogla. Por jo vetëm për të dëgjuar ato, sepse I kemi dëgjuar të shprehura individualisht, jam I sigurt që do t'i dëgjojmë edhe në ditët në vijim edhe në forma të ndryshme organizimi. Por më tej për t'i përpunuar ato me veten ton, me njëri tjetrin, me kolegët, me oponentët politikë. Nuk është punë e letë, është punë e vështirë, por ne jemi të gatshëm si parti politike t'i futemi bashkë me ju të gjithë kësaj pune. Dhe këtu nuk ka asë një diskutim. Dhe ky është mesazhi politik që ne deshëm të përcillim për këtë tryezë. Por partitë vogla mbetën ende të paqarta. A janë të dy partitë më dha gati të bëjnë korrektimin e sistemit? Ky është thelbi I problemit. Po, nga Partia Demokratike e pres. Po nuk më thaj gjë, prandaj po ja kërkova. Ashtu si ja kërkova Partisë Socialiste, ashtu ja kërkova dhe Partisë Demokratike. Po kaq I paqartë ishte edhe vetë përfundimi I takimit të hapat e mëtejshëm që do të mund të hidhen, kur ka mbetur vetëm një javë kohë nga mbyllja e procesit të reformës zgjedhore. Për zërin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.